Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Vazhdon seanca e radhës e procesit të intervistimit të dëshmitarve në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, në rastin e katër krerëve të UÇK-s, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi e Recep Selimi. Dëshmitarja e prokurorisë sot u përgjigjet pyetjeve të avokatëve të ish-presidentit Hashim Thaçi. Seanca sot më nisi me një kërkesë nga avokati i Thaçit për dorëzimin e një prove materiale e cila ju pranua nga kryetari i trupit gjykues Charles Smith. Më pas seanca u mbyll për publikun. Ndërkohë James Rubin, përgjegjës i Qendrës Globale për Angazhim, ka folur për UÇK-n, themeluesit e së cilës po përballen aktualisht me akuza për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Rubin, i cili aso kohë ishte zëdhënës i Departamentit Amerikan, deklaroi që marrëveshja e Rambujes ishte vendimtare për vendosjen e paqes. Ai nuk mendon se duhet të rishkruhet historia. United States position on the KLA evolved, you know, in the first. Qëndrimi i Shteteve të Bashkuara për UÇK-n evoluoi. Në ditët e para se të dija shumë për të, ne kishim dënuar aktivitete terroriste që ishin kryer nga grupet shqiptare. Por me evoluimin e procesit të paqes, UÇK-ja u bë qendra e atij procesi të paqes dhe ishte Hashim Thaçi në bisedimet e Rambujes, ai që mori vendimin e guximshëm për të rënë dakord me marrëveshjen e Rambujes. Dhe ky ishte vendimi që lejoi NATO-n të mbështesë shqiptarët e Kosovës. Po të mos ishte marrë ai vendim, nuk mendoj se do të rinim kaq lumtur edhe të lirë në një qytet modern evropian këtu në Prishtinë. Shumë shqiptarë do të kishin vdekur. Pra, UÇK-ja luajti një rol vendimtar në marrëveshjet që u nënshkruan nga krerët e saj dhe në zbatimin e çmilitarizimit të premtuar prej tyre. Dhe, siç më thanë atë kohë, nëse ne i zbatonim premtimet tona për ta përdorur fuqinë ushtarake në emër të tyre, ata do t'i zbatonin premtimet e tyre. Ata i zbatuan premtimet e tyre për t'u çmilitarizuar, dhe kanë qenë duke punuar ngusht me KFOR-in dhe me përfaqësuesit zyrtar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtu për shumë vite. Mendoj se është drejt të thuhet se ajo marrëdhënie ishte ajo që u mundësoi shqiptarve ta shmangnin atë që do të ishte një masakër e madhe në këtë pjesë të botës. Kështu që, unë kam kujtime të dashura të punës me liderët e tyre. Vazhdojmë me lajme të tjera, me propozim të presidentes Vjosa Osmani, 14 prilli është caktuar si dita e të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në vendin tonë. Presidentja ka theksuar në propozimin drejtuar qeverisë Kosovës se ky vendim do t'i kontribuoj ruajtjes së memorjes kolektive, ndërsa ka përmendur nevojën e solidarizimit me të mbijetuarit e dhunës seksuale. Komisioni ad hoc për reformën zgjedhore ka hartuar draftin e ri të ligjit për zgjedhjet të përgjithshme. Ky projekt ligj ka të bëjë me votimin e mërgatës në zgjedhjet në Kosovë, e cila do të ketë lehtësim real të shprehjes së vullnetit politik. Javën e kaluar, Komisioni ad hoc për reformën zgjedhore, i themeluar nga Kuvendi Republikës, përmbylli punën e tij duke hartuar draftin e ri të ligjit për zgjedhjet të përgjithshme. Këtë draft së shpejti do ta kemi për trajtim edhe në qeveri për të dhënë opinionin dhe komentet tona. Në esencë, ky draft ligj i jep fund një padrejtësie të gjatë ndaj mërgatës kur vjen puna te votimi dhe përmbush përfundimisht edhe një zotim tonë ndaj mërgatës. Ai parashet që mërgata të ketë lehtësim real të shprehjes së vullnetit të tyre politik, teksa ambasadat dhe konsulatet e Republikës gjatë zgjedhjeve do të shndërrohen në qendra të votimit. Si pas draft ligjit, në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, bashkëdhëtarët do të evidentohen si votues në mënyrë elektronike. Seanca sot me plenare parapartë niste në orën 12 nuk është mbajtur. Si pas kryetarit të kuvendit Glauko Njufca, nuk ka kushte për të mbajtur seanca. Krye parlamentari tha se gjysë më orë është bërë prej kur është ftuar kjo seancë, e cila është dashur të niste. Ai tha se vetëm 48 deputet ishin të pranishëm në sallë dhe se nuk ishte kushte për të mbajtur seanca sotme.
Prokuroria themelore në Prishtinë ka njoftuar se ka nisur hetimet për zbardhjen e rastit të sulmit ndaj gazetarit Valon Syla, i cili u sulmua mbrëm nga tre persona të panjohur. Policia ka njoftuar se në vendin e ngjarjes kanë dalë njësitë relevante policore dhe prokurori dhe se rasti është në procedurë hetimore. Ndërkaq Asociacioni Gazetarëve dënon sulmin ndaj Sylës, ndërsa këtë akt e konsideron të papranueshëm dhe përpjekje për të penguar dhe minuar lirinë e shprehjes dhe medias në Kosovë. Shumë figura politike e kolegë të Sylës e kanë dënuar sulmin ndaj tij. Edhe sekretari i Federatës Evropiane të Gazetarëve Ricardo Guterres ka reaguar pas rastit të mbrëmshëm. E kryeministri Albin Kurti ka dënuar sulmin e mbrëmshëm ndaj gazetarit Valon Syla. Kurti në fillim të mbledhjes së sotme të qeverista se sulmi ndaj Sylës është i patolerueshëm dhe i papranueshëm. Kreu i qeverisë kërkoi nga institucionet që të trajtojnë këtë rast me seriozitet e duhur në mënyrë që autorët të vihen para drejtësisë sa më parë. Sulmi i mbrëmshëm ndaj gazetarit dhe opinionistit Valon Syla është i patolerueshëm dhe i papranueshëm. Mos pajtimet në bindje dhe qëndrime nuk mund dhe nuk duhet të jenë shkas për sulme fizike. Në një shoqëri demokratike të cilën e prezantojmë dhe promovojmë me krenari, nuk duhet të lejojmë asnjëherë që friga nga fjala e lirë të peshoj më shumë se sa liria e fjales. Zotrit Syla i urojmë shërim dhe rikuperim të shpejt, ndërkaq nga institucionet e rendit, presim dhe kërkojmë që rastet të trajtohet me seriozitetin e duhur, ashtu që autorët sa më parë të vihen para drejtësisë. Policia e Kosovës i ka suspenduar 4 zyrtar policor në ndyshimin se ishin të përfshirë në incidentin në Veri, ku mbeti i plagosur një banor serb. Rreth këtij rasti ka reaguar ambasadori i SBA-s në Kosovë Jeff Hovenir, i cili kërkoi që institucionet përkatëse të bëjnë një hetim të plotë e të besueshëm, ndërsa shtoi se janë të shqetësuar nga mohimi fillestar që u bë pa kujdes. Në anën tjetër, lista serbe e ka kritikuar ambasadorin Hovenir, që ka shprehur shqetësim dhe nuk e ka dënuar, sipas tyre, tentim vrasjen ndaj pjesëtarit të komunitetit serb. Ndërkat sot erdhi edhe reagimi ambasadës së Gjermanisë, përmes një postimi në Twitter, ambasadori Gjerman kërkon nga policia hetim të gjerë, a i pajtohet me reagimin e Bashkimit Evropian e Kosovë që dënoi incidentin duke thënë se ishin të përfshirë edhe zyrtar të policisë. Ndërkohë në mbledhjen e sotme të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pritet të vendoset për qendrat e votimit për zgjedhjet në Veri. Në këtë mbledhje janë parapar edhe shumë pika të tjera që kanë të bëjnë me angazhimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme në atë pjesë të vendit tonë. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.